Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka falendëruar shtetin e Turqisë për furnizimin e FSK-s me sisteme raketore antitank OMTAZ, të cilat Kosova i ka pranuar ditën e djeshme. Këto sisteme ishin blerë nga shteti turk në dhjetor të vitit 2023 dhe përbën një hap të rëndësishëm në forcimin e kapaciteteve mbrojtëse të vendit. Përmes një postimi në faqen e saj zyrtare në Facebook, Presidentja Osmani ka publikuar fotografi nga pranimi i sistemeve të shoqëruara me mbishkrimin e gjuhën turke "Faleminderit Turqi", si dhe me flamuj të Republikës së Kosovës dhe Turqisë. Ajo ka theksuar se bashkëpunimi ndërmjet dy vendeve vazhdon të jetë i fortë dhe i bazuar në partneritet strategjik dhe mbështetje të ndërsjellë. Ky kontribut i Turqisë është një dëshmi e qartë e mbështetjes së vazhdueshme për sigurinë dhe stabilitetin e Kosovës, thuhet në mesazhin e presidentes, duke shtuar se investimet në mbrojtje janë thelbësore për garantimin e paqes dhe sigurisë afatgjate në vend. Lajmi për pranimin e dërgesës me sistemet raketore OMTAZ u bë i ditur më herët nga ministrin e detyrë mbrojtjes Ejup Maqedonci. Ai theksoi se këto pajisje moderne rrisin ndjeshëm kapacitetet operacionale të Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe janë pjesë e planit afatgjat për modernizimin e saj. Sistemet raketore antitank OMTAZ të prodhuara nga industria ushtarake turke konsiderohen teknologji e avancuar dhe përdoren për neutralizimin e mjeteve të blinduara. Pranimi i tyre vjen në kuadër të bashkëpunimit të vazhdueshëm ushtarak dhe të sigurisë, një nga partnerët kryesor strategjik të Kosovës në arenën ndërkombëtare.